Përshëndetje edhe një herë, jemi tash tek parashikimi i motit, sot e kemi 20 ditën kryesisht me vranësira, do të shoqërohemi mirë pas here gjatë ditës me intervale kohore me diell, minimale me 0 grad, po e mbajnë Mitrovica, Ferizaj, 1 grad Prishtina, Gjilani, Gjakova, Prizreni, 7 grad Celsius, qyteti i Pejës. Maksimalet e ditës do të fillojnë nga 7 grad Mitrovice, Prishtin, 8 grad në Gjakove, Prizren, 9 grad në Gjilan e Ferizaj, Pejën për sot me 11 grad Celsius do ta kemi qytetin me temperaturën më të lartë. Mund t'i ndjekim pak marketing e do rikthehemi në studio përsëri.